Rikthimi Lulzim Bashës nuk duke të lëkon themelet e rithemelimit të Sali Berishës. Edhe pse ata janë në seli për shkak të ishkreut të tyre, deputetët pranë Berishës tentojnë të shfaqen krejtësisht indiferent për zhvillimet në selin paralele demokrate. Rikthimin e Lulzim Bashës. Për kandidaturën e tij në kryetëtor. E ka shpall kandidaturën? Po jo aq indiferente e pa informacion, triton shehu demokrati vjetër për krahu kolegët e tjerë të PD zyrtare që po kundërshtojnë procesin, referuar mbledhjes së këshillit kombëtar të së martës. E ndoqa mbrëm dje plenumin e vullës, ishte më i egrë se plenumet e dikusme të mbërgjës. Se më i egrë, në qëfar kuptimi? Po nuk ka përbaki që mbërgjë dhe prashtojnë një plenum 125 veta. Dio prashtuan 125 bileja kaluan e Kim Jong-un-ut. Të tjerë po hapin faqet e 8 viteve kur Lulzim Bashën e kishin kryetar për të treguar kundërshtin e tyre. Ka dhënë të gjitha provat e veta në 8 vite që udhiste Partinë Demokratike për ta sjellë në pushtet që nuk e arriti dot. Kthimi i Lulzim Bashës nuk është asgjë më tepër sesa një humbje kohe dhe një shkatrim i grupit i cili ka mbetur tashmë zyrtar i Partisë Demokratike. Patjetër që kushdo që tenton të bëjë diçka kundra antarësisë, patjetër që është përçarje. Rikthimi i Lulzim Bashës tashmë dhe zyrtarish ka krijuar një përçarje edhe më të madhe të PD-s. Nuk janë vetëm deputetët me peshë të PD-s zyrtari që kanë dalë në grup më vete dhe pas argumenteve statutore kundërshtojnë rikthimin e Bashës në krye të PD-s. Basha u braktis dhe nga antarët e thjesht pjesë e listës së këshillit kombëtar, duke e vënë në pikpyetje legjitimitetin dhe duke hapur dhe portën e ankimimit në gjykatë.